Familja e 30 vjeçarit Jurgen Karaj, i cili dyshohet se u rrëmbyen nga rrjedha e ujit pas aksidentit në zallin e Darsit në Klos, apelon për më shumë ndihmë në kërkime. Dhimbja dhe heshtja kanë pllakosur familjen Karaj, e cila prej ditësh pret me ankth që djali i tyre të gjendet. Megjithse kërkimet në terren vijojnë çdo ditë me 10 forca nga ushtria, FNSH-ja, shërbimet zjarfikse, polumbarët e Reneas dhe punonjës të institucioneve të tjera, familjarët thonë se përmathet e operacionit janë ende të pamjaftueshme. Sipas vëllait dhe babait të Jurgenit, Indri dhe Shaban Karaj, rrjedha e gjallë dhe e fortë e lumit të madh e bën shumë të vështirë gjetjen e tij. Ndaj kërkojnë angazhim edhe më të madh të institucioneve. Mes dhimbjes së thellë, ata apelojnë që Jurgeni të gjendet të paktën për t'i dhënë një prejje të fundit dhe një varr ku t'i vendosin lule. Du me shumë forse du në gjenë djalin me shqitaros, as kamu. Du forse nga shtetit të më gjenë djalin me minë shpaj. Unë kërkoj nimen e shtetit, për arsye të më gjetë vllajën, se vllaja bën 9 ditë sot, është bën 9 ditë sot, se s'po gjendet asnjë shenjë, as i gjau, i bëj thirrje kryeministrit, që më të ndihmojnë, që të më gjejnë vllajën, që ta bite shtëpia, ta dim në unë se ku t'i vendos diçka, se u bën 9 ditë sot, a nuk dihet fati ati, as i shenjë, as i gjau, pra nga i bëj thirrje kryeministrit, që të më ndihmojnë sa më shumë forca për gjetë vllajën, se vllai forca ka pasur, domethënë, por shumë pak, domethënë 6 veta por kërkojnë domethënë në ujë, tjerit kërkojnë sipërfaqe dhe ushtria na ka ndihmuar, por duhet më shumë forca për ta gjetur se s'po e gjem. Vllai bën 9 ditë sot në ujë. Thjesht duhet ta gjej se ta dim se ku t'ja vendos një lule diçka. Vetëm kërkoj vllajën që të më gjihet vllai të më vinë në shtëpi. Ngjarjen e zbar drejtësia. E ka drejtësia në dorë. Unë thjesht kërkoj ndihmën e shtetit që të më ndihmojë të gjej vllajën dhe ta bite shtëpia. Kaq kërkoj nga shteti. 30 vjeçari Jurgen Karaj ndodhej në automjetin që drejtohej nga 24 vjeçari Andi Losha, kur makina përfundoi në ujërat e zallit të Darsit pas mesnatës së 10 janarit, teksa po ktheheshin drejt banesës në fshatin Fullçet. Drejtuesi i mjetit arriti të dalë gjallë nga uji, ndërsa Jurgen Karaj dyshohet se u rrëmbye nga rrjedha e fortë dhe prej asaj nate nuk ka asnjë informacion për fatin e tij.